Jemi rikthyer në studio dhe flasim për situatën ekonomike në vendin tonë. Do të shkojmë në një lidhje me Skype me kreun e Biznes Albania. Përshëndetje dhe mirëmëngjes zoti Bregasi. Mirëmëngjes, përshëndetje Pranvera. Ju keni pasur edhe një reagim zoti Bregasi edhe ditën e djeshme në lidhje me paketën ekonomike, e cila në kënd vështrimin tuaj nuk po gjen zbatim. Si duket situata? Po, sigurisht ne i mbështetëm dy paketat e qeverisë shqiptare dhe paketën e parë, thënë në garancinë sovrane për pagat e punojse dhe paketën e dytë për garancinë sovrane për kapitalin qarkullus. E vërteta është që politika e re për hapin graduale të ekonomisë, pra edhe skenarin e rujtës shëndetit popullatët, për ndërko edhe një skenar për të rujtës shëndetin e ekonomisë, Biznes Albania e ka mbështetur, e ka përkrahur, sepse ekonomia është shumë e rëndësishme për ne. Tashmë duket se ka një balancim midis rujtës së shëndetit dhe merakut që kemi për shëndetin e ndërmarrjeve, të kompanive dhe bizneseve private, cilat sigurisht u goditën fort nga pandemia e COVID-19. Por meqense jemi në këto hapa, pra të hapjes së ndërmarrjeve, sigurisht ne kemi kërkuar nga qeveria shqiptare që të shpejtohet procedura e zbatimit të dy garancive, edhe të garancisë së parë dhe të garancisë së dytë. Se nuk po gjejnë zbatim në kënd vështrimin tuaj këto dy paketa, zoti Bregasi? E para, garancia e parë sovrane, e cila sigurisht u adresua vetëm për pagat e punojësve, ende nuk po gjejnë zbatim me gjithë të kërkesat e mjaft sipërmarrjeve, e mjaft ndërmarrjeve. Për arsyeën e thjeshtë, sepse në protokollin e marrëveshjes, pari njëherë është një projekt i ri, domethënë është një program i ri, nuk ka një eksperiencë të ngjashme, por unë mendoj se e dyta dhe më rëndësishme e kësaj arsye si nuk po gjen zbatim është sepse gjithë risku i dhënës këtyre kredive i ka kaluar bankave. Që do thotë qeveria vërtet ka vënë garancinë sovrane për kreditimin e pagave të punojësve, por ndërkohë të gjithë përgjegjësinë dhe gjithë riskun e dhënës këtyre kredive ka kaluar bankave. Qa do të thotë që 60% gati e ndërmarjeve, po më shumë ndërmarjeve turistike, punojnë me bankat, punojnë me kredi nga bankat. Sigurisht nuk kanë pas marrëdhënie të përkryera pjesa më e madhe e raporteve midis bizneseve dhe bankave, sepse situata edhe para pandemisë ka qenë e vështirë. Kështu që nga kjo pikpamje, pandemia e ka rritur riskun e këtyre ndërmarjeve përballë bankave dhe ekspozimin e tyre. Çka do të thotë që një risk tek bankat do ta bëjë jo shumë të lehtë marrjen e kredive për pagat e punojësve. Kjo për mua është arsye e parë dhe ne kemi kërkuar qeverisë që ta rishikojë atë marrëveshje, protokollin e marrëveshjes me bankën me objektivin që të marri pak më shumë përgjegjësi me qëllim që t'ia lësojë edhe barrën bankave në realizimin e kësaj kredie, pra të garancisë së parë. Ndërsa për garancinë e dytë sovrane, informacionet tona rrezon që ende nuk është bërë asnjë gjë. Nuk ka ende një protokoll midis qeverisë dhe bankave si do të ndahet risku. Është thënë që do ndahet risku midis bankës dhe qeverisë, po ende nuk ka një protokoll të shkruar. Çka do të thotë që bizneset në rast se do të hapen, siç po tentohet të hapen me fasha 4, 18 maji e më radh dhe 1 qershori, i gjen bizneset të paprigatitura, domethënë me për likuiditete, për të blerë lëndët e para, për të rifilluar ekonomia, sidomos bizneset prodhuese, por do të thosha edhe sektori i hotelerisë, turizmit, po dhe i shërbimeve. Pra, me gjithë vullnetin e mirë për ta mbështetur pasojat e pandemisë me dy garanci sovrane, ende ato në këndvështrimin tonë dhe në informacionet që ne kemi, ende nuk kanë gjendur zbatim. Pra, bizneset janë të interesuara për kredi në këtë situatë, për ta përballuar edhe për ta marrë veten sa më shpejt pas kësaj situate, dhe ju kërkoni kredi të buta me afat shlyerje në kohë më të gjatë? Atëre, biznesi në momentin në kredinë e parë sovrane pati hezitim për shkak të sepse kredia ishte me interesa dhe ishte vetëm për pagat e punojësve. Por me kërkesën e Biznes Albania, po dhe të shoqatave të dhomave të tregtisë, qeveria garancinë e dytë e korrigjoi, që do të thotë hapi objektin e garancisë, jo vetëm për pagat, po edhe për kapital qarkullues dhe për lëndë të para, edhe për shlyerje faturash dhe detyrimesh. Dhe e dyta, interesat e kësaj kredie i mori përsipër shteti, pra bëri dy lehtësi realisht. Dhe krijimi i kësaj lehtësie i ka vënë biznesin përpara dëshirës për të
për të drejtuar bankave dhe për të lëvruar këtë garanci sovrane. Sepse në fund fundit nuk është keq që garancinë vë shteti, interesat janë të ulta, interesa nuk ka dhe mund të merret edhe për kapital qarkullues. Pra biznesi ka treguar interes. E kuptoj. Por skemat për të realizuar këtë vullnet të sipërmarrjes dhe vullnetin e qeverisë për ta dhënë këtë garanci ende nuk janë të mundshme për të realizuar. Mm-hmm. Zoti Bregasi, ju i kërkoni qeverisë dhe Bankës së Shqipërisë që të mundsojë shtyrjen e pagesës së principalit të kredive për një vit, për të gjitha ndërmarrjet e prekura nga COVID-19. Kjo është një kërkesë e rëndësishme dhe e qëndësishme, sepse ne e mbështetëm dhe e përkrahëm domethënë shtyrje për 3 muaj të mos pagesës së kredive për ndërmarrjet e theksoj të goditura nga COVID-19, sepse ndërmarrjet që nuk janë prekur ose janë prekur në përqindje të ulës, sigurisht do t'i kenë marrëdhënien me bankat. E kemi kërkuar dhe kjo u bë shumë mirë, por realisht 3 muaj që po kaloni, edhe maj, po themi gati po 1/3 e majit po mbyllet, ekonomit ende nuk janë hapur, do të thotë që ne ende do të kemi vështirësi dhe ende ndërmarrje do të kenë vështirësi për të shlyer kredit. Kështu që ne kemi kërkuar e kërkuam dhe në fillim, por nuk na u pranua shtyrja për një vit, sepse ne e parashikuam, sepse inercia e mbylljes së ekonomisë nuk është me një muaj, dy muaj, do të jetë edhe një vit, që do të thotë që ndërmarrje do të kenë vështirësi për të kthyer kredit. Atëherë për të mos i vënë në pamundësi ndërmarrjet dhe për të mos i ekspozuar negativisht tek bankat, ne kemi kërkuar Bankës së Shqipërisë që të shtyhen për një vit vetëm principalet. Që do të thotë me ato mundësi të vogla që ndërmarrjet do të fillojnë ose do rifillojnë të marrin vetëm të kenë mundësi të paguajnë interesat e kredive me qëllim që edhe bankat të mos vijnë në vështirësi, sepse realisht edhe bankat kanë marrëdhënie me popullatën, domethënë kanë lekët e qytetarëve. Dhe ne jemi absolutisht në respekt të kontributit dhe të misionit të tyre, por mund të gjendet një balancë, dhe balanca është kjo që principalet të shtyhen, se nuk është në një, sidomos të ndërmarrjet janë prekur, po flas gjithmonë, nuk duhet spekulohet. Ato të cilat kanë. Nuk duhet spekulohet me këtë gjë, nuk bëhet fjala për të gjithë sipërmarrjet që kanë kredi me banka, por vetëm për ndërmarrjet që janë goditur fort bile nga COVID-19. Dhe nga interesimi që kanë bërë, ka një vullnet pozitiv nga anë e Bankës së Shqipërisë për të rishikuar këtë kërkesë të Biznes Albanias. E kuptoj mirë, ndërkohë, zoti Bregasi, vendosja e një orari kufizuese që është dora 17:30 në këtë vështrimin tuaj, si është problematik dhe a duhet të rishikohet një vendim i tillë? Sepse ka pasur një sër biznesesh të cilët kanë thënë që me oraret kufizuara dalje, por duke pasur dhe një orar kufizues që është 17:30, kemi pa mundur të punojmë. Edhe mund të qëndrojmë hapur, por njerëzit nuk vinë. Ka paqartësi Pranvera në këtë gjë, edhe kjo paqartësi erdhi edhe për shkak të rrëmujës që krijuan në fillim, jo kjo fashi, ajo fashi, jo më çon mëngjes, jo më kthe mbas dite, jo një orë, jo dy orë. Pati rrëmujat e veta, unë duhet ta falenderoj policinë për domethënë gjithë predispozitën që pati dhe i dha lehtësi kësaj situate. Por ajo që duhet rregulluar është që duhet saksuar këto gjëra. Por ose duhen bërë të qarta njerëzve, biznesit. Bizneset prodhuese nuk janë penguar. Sigurisht ka ende paqartësi për të punë, por bizneset prodhuese janë lejuar të punojnë edhe me tre turne. Punojnë edhe të shtunë dhe të dielën. Dhe ditët e festave nuk janë penguar. Edhe biznes janë mbyllur vetëm supermarketet, diun ato që janë të hapura gjatë javës. Por bizneset prodhuese dhe bizneset që kanë filluar përgatitjet, sidomos hoteleri, turizmi, që do të hapen së shpejti, janë lejuar nga policia. Dhe ka një protokoll të mirë kuptimi midis policisë dhe bizneseve, të cilët kanë autorizim nga pronarët e tyre, që janë biznese prodhuese dhe janë lejuar. Sigurisht, kjo mund që ka nevoj për një qartësi më të matë nga ana e policisë, nga ana e qeverisë, sigurisht. Por nuk janë penguar. Biznese prodhuese dhe ato që janë në punë janë lejuar. Zoti Bregasi, keni informacione, ka biznese të cilat kanë filluar tashmë reduktimin e stafeve të tyre dhe ka biznese të cilat rrezikojnë falimentimin nëse kjo situatë zgjat apo në qoftë se ka një val të dytë? Sigurisht që ekonomia është në gjendje të vështirë, ka ndërmarrje absolutisht i kanë larguar punojësit, megjithëse kanë bërë marrëveshje të përkohshme. Me idenë që në momentin e parë që rikthehet besimi tek kalimi i kësaj situate dhe krijohen kushtet për të filluar punën, bizneset janë të gatshme të marrin punojësit sepse kanë investuar këtë kapital njerëzor shumë të rëndësishëm për biznesin, për nesër të përmarrësit.
Por sigurisht do ketë ndërmarrje që do të falimentojnë, kanë ndërmarrje në vështirësi financiare, në vështirësi ekonomike, kanë ndërmarrje që nuk kanë likuiditete, prandaj edhe ne kemi kërkuar që dhe dalim tek një pikë tjetër e deklaratës son, që qeveria të mos e konsiderojë të ka vërzyer marrëdhënien me marrëdhënien me mbështetjen e ekonomisë me dy garancitë para sovrane, pra me dy paketat e para, por të ketë një paket të re për post-Covid, i do të thotë me njerë, tashmë që ndërmarjet do të fillojnë të hapen, ka ndërmarje që s'kan, nuk kanë likuiditete, ka ndërmarje që kanë vërshësi për lënë të para, ka ndërmarje që nuk kanë mundësi të marrin punëtorë në punë, sepse kanë ende paga pa paguar për ta, që do të thotë që ka nevoj për të kredituar, dhe ne kemi propozuar qeverisë një paket tjetër të re, sepse kemi kuptuar që qeveria e ka mbyllur marrëdhënien me ekonominë, me dy paketet e para, mendojmë që janë të pamjaftueshme. Duhet marrim shembull nga vendet e rajonit, edhe nga Kosova jonë, afërtu, edhe nga Maqedonia, nga vendet e tjera, nuk po flasim për ato të bashkimit evropian, të cilat kanë hedhur miliarda euro për sidomos për ndërmarrjet e shëndetshme, thotë, pra që mos lejojnë asnjë ndërmarrje që falimentojë. Pra, dalim te ajo kërkesa e tretë, shumë e rëndësishme për ne, që qeveria, bashkë me Biznes Albania dhe me shoqatat e tjera, edhe me dhomat e drejtësisë, ulet dhe të mendoj për një paketë re ekonomike për ndërmarrjet që janë goditur nga fort nga COVID-19. Ka diskutime për këtë gjë, për një paketë të tretë, ka konsultime midis palëve, midis jush, midis qeverisë, midis shoqatave të tjera? Se nëse ku mund të ndërhyhet? Jo, ende jo, nuk ka një përgjigje sepse ne dje kemi adresuar këtë kërkesë. Kryeministri Rama ka thënë që do ketë një paketë të tretë. Edhe ka thënë për një të katërt, po ata nuk e dimë, ja kemi lënë Zotit tot. Kështu që ne jemi te paketa e tretë dhe shpresojmë që edhe Zoti më së duket na e ka dhënë këtë mundësi, edhe le ta bëjmë. Unë besoj që do ulemi me qeverinë për ta parë me këmbë në tokë sigurisht, jo të kërkojmë qigjera në hell, por ato ndërmarrje që realisht kanë nevojë të ndihmohen, duhet të ndihmohen nga qeveria, është shumë e rëndësishme ekonomia. Sepse me një ekonomi të shëndetshme ne do të mbrojmë edhe një popullat të shëndetshme. Absolutisht. Mirë, Zoti Bregasi, me shpresën që maj do të jetë muaj i cili do të rikthejë normalitetin edhe tek bizneset në vendin tonë. Sa kohë pritet të zgjasin efektet e këtij bllokimi 2 mujor, le të themi? Për ekonominë, për bizneset. Në kuptimin e përqindjes, ëh, kjo e ka llogaritur Banka Botërore gati këtë vit. Gati 5%, do më thënë, do të kemi rënje të prodhimit përgjithshëm bruto. Janë sigurisht llogari në letra. Unë do të thosha që ekonomia jonë dhe është goditur dhe do të goditet akoma më shumë, sepse dhe inercia e vënjes së punë të kësaj makine tashmë të figur, sepse ka qenë gati gjysmë me figur, do të jetë shumë e vështirë. Por ne shpresojmë që energjitë tona të qeveria që të na mbështesin me paketa, me likuiditete, me kredite të buta, me pa interesa, në më thënë të japi oksigen dhe frymarrje si përmarrjes private. Ne energjinë e kemi, biznesi shqiptare ka treguar gjithmonë veten, ka ditur të ringrihet, të ngrihet fort, po sigurisht duhet një mbështetje në fazën e parë nga qeveria shqiptare. Mirë, le të shpresojmë që do të ketë një reagim edhe do të merren në konsideratë edhe kërkesat tuaja edhe në paketën e tretë, edhe do të jetë efikase me shpresën pastaj që do të kemi edhe një të katërt më vonë. Mirë, Zoti Bregasi, faleminderit, ishte shumë kënaqësim që ishim së bashku në këtë lidhje me Skype. Ishte kënaqësi, faleminderit. Ju uroj një ditë sa më të mbarë në vim.